pasi shkaktoi 5 dekadë viktime në Filipine, tajfuni Ramsun ka goditur edhe jugun e Kinës, ku deri tani raportohet për një person të vdekur në ishullin Hainan. Tajfuni zbarkoi në ishull me errëra deri në 130 km në orë. Agjencia kineze e lajmeve Xinhua tha se Ramsun ishte tajfuni më i fuqishëm në të paktën 9 vitet e fundit. Një burrë në qytetin e Wengtian në Hainan vdiq pasi u godit nga rrënuajt e shtëpisë së tij të shkatëruar. Më shumë se 26.000 persona në Hainan janë evakuar, cilët janë vendosur në vend banime provizore. Xinhua tha se autoritetet vendase janë vënë në gatishmëri të lartë për të zvogëluar sa më shumë pasojat e kalimit të tajfunit. Ditën e premte, numri i viktimave në Filipine shkoi në 54, ndërsa më shumë se 100 persona të tjerë kanë mbetur të plagosur.